Po vazhdojmë punu edhe me pas për kujdesje për çdo fshat, për çdo vend banem, edhe për Vërbonin në veçantë. Tash jemi në bërë shkollës Vërbonin, shkollës fillore, kotin e tretë jemi të revitalizu, tërsisht jemi të rregullu, që vërtet po bëhet një revitalizim i shkëlqyeshëm dhe fushën sportive. Pjesën e mbetur finale mund të themi gumën, tashtrimin e gumës, e pjesë e tjera finale, për ndryshe me arat e kemi bërë rathujen, tribinat, e të tjera aspekte. Prandaj për përmirësimin e infrastrukturës, edhe shkollore edhe ndërtimin e ulët. Po vazhdojmë çdo vend banem jemi të vepruar kështu me kanonodën e përmirësimit edhe rrumbullaksimit të infrastrukturës edhe shkollore edhe shëndetësore, infrastrukturës tjetër. Dje ju e po të rrugën e Kërbliqit që 10 km faktikisht është një rrugë që e shkëlqyeshme që është model i rrugëve dalë vetëm ato strodën rrugë më të mirë, më të mëdha që është punu më me seriozitet, edhe që ka qenë më e vështirë, më lëre më punu, nuk ka pos, por është një mrekulli që është duke u bërë atje. Pastaj rrugët e tjera të Mjokut, rrugën e Dobëlldes të Kudrafurës, rrugën e Stublës që lidhmi Stublës sepër me Goden, rrugën e Stanqiqit, dhe tash po fillojmë Kravarisën, rrugën prej fshotit të ri për Tërpes, rrugën për Sllakëf që lidhë Ramionin i lidhë tri komuna faktikisht dhe rrugën tjetër pej Sllatinës deri te pumpa që i themi ne te rruga Begrosës që i lidhë këtë të vendbanime dhe përfundojmë edhe rrugën vitin Sllatina së të vinë qerkezve të tjera natyrisht do të punojmë atë mlloku por shumë shpejt edhe Ramionin do të lidhim me Sllatinë veç faktikisht janë të ndëru dhe rrugën e Sllatinës te korrant e Pozhëronit që faktikisht është të ndëru dhe punët e tjera pa ndër prejer, shumët e tjera, unë i këmë thonë që mbi 150 projekte do t'jenë të vogla apo të mëdho, për të jenë interes qytetore, duke përshi edhe ura, që janë me rëndësi, edhe palestra shkollore sportive, për edhe projekte të tjera ambientale, për edhe kanole, për rëzka dhe me mërbojtë të ljumeve, për shkak se ju e potë që vitinja faktikisht shpëtoj nga këto vërshime, nga këto dome ekonomike, familjore, bujqësore, për shkak punës në revitalizim të lumeve, të përruskëve, të kanoleve që kemi bo tash edhe 10 vite rreshtë, për si kom bërdo në kryetarë. A do të thotë të kryetarë gjitha shkolla do të kenë infrastrukturë më të mirë? Pa tjetër, ne po angazhujemi që gjithët do të kenë. Sigurisht, kjo kanonode investime, sikur të fushët sportive, si të palisët shkollurë sportive, si të porqët edhe ambjanti i gjelbërt, të gjitha do t'i kjenë, pa tjetër, edhe mjetet konkretizuse, digitalizimi, kabinetet e të tjera. Ne përbënujmë këtë drejtëm, me bo përmërsim të vazhdushëm, por edhe të përgjeshëm gjitha në dhejnë teritorin e komunës vitinjës, pa të lojme. I përmën në vërshime që kanë qenë për fatë keshë në pej edhe me viktim atje. Për fatë mirë, ne e si vetë kemi shpëtuar nga Morava, për shkak të ndërhyrës që bo. A do të që keni parasysh të punone diçka në gjerimin e lumeve? Rrezikshmëria asnjëherë nuk largohet sidomos kur kihet parasysh ndryshimet klimatike të mëdha që po bëhen. Na e dim konfiguracionin e vitinjës tol, sidomos qytetit dhe pjesës kodrenuara si lla rakete, shira të mëdha mund të rrezikojnë edhe përmes lumeve si lumi Morova, lumi Letnica, edhe Buzovikut, rrekës Buzovikut e kanoleve të tjera. Ulet si profesore rakete shpejta dhe shirat e shpejta e të vazhdueshme mund të na rrezikojnë natyrisht, por ne duhet të kemi kujdesin që të revitalizojmë. Prandaj ne revitalizojmë vazhdueshëm përmes vazhdueshëm kanonëve, prrëskat, lumeve, edhe mirëmbajtjen e tyre do ta kemi permanente.